sa do të përfitoj Kosovën? Do të thonë e kem me marrë me ditë krejt, do të thonë po flasim për projektet, ndonjë për një ulje të varfërisë, për zhvillime të mira, po sa do të përfitoj? Kjo është pyetja që na bëhet shumë shpesh fakt edhe me të drejtë, sepse të gjithë jemi të interesuar me ditë sa do të jenë këto fonde, cili do të jetë përfitimi themi i shoqërisë nga këto fonde, por për fat keq në këtë fazë të zhvillimit të projektit ne nuk do të jemi në gjendje me thonë se sa do të jenë fondet e MCC-s. Ajo që ka mund të them unë në këtë fazë është që fondet e MCC-s do të jenë të larta, do të jenë substanciale themi në zhvillimin ekonomik të Kosovës. MCC vetë i quajnë këto fonde transformuese të shoqërisë. Për disa arsye, e para pse se janë fonde të fokusuara drejt zbutjes së varfërisë dhe zhvillimit ekonomik, e dyta që janë fonde relativisht të larta dhe që janë të fokusuara në një periudhë shkurt kohore, themi brenda 5 viteve implementohen të gjitha projektet, dhe mund shihet themi edhe një shembull nga vende të tjera, ato që kanë pas vendet që kanë pas kompakt kanë tregu zhvillim ekonomik, e theksova edhe në fillim të emisionit. Ato vende që kanë qenë bashkëpunim me MCC-in, janë zhvillu ekonomikisht, e kanë zhvillu demokracinë e vendit, e kanë zhvillu transparencën e vendit dhe njëjtë presim edhe ne si shoqëri që të përfitojmë shumë themi nga këto fonde. Disa prej vendeve themi që ne po i marrim shembull kanë përfituar qindra miliona dollar nga fondet e MCC-s. Sa do të jenë fondet, edhe njëherë po e theksoj, do të mvaret nga projektet që ne i zhvillojmë, mvaret nga madhësia e vendit dhe mvaret nga problemet ekonomike që vendi i shfaq. Pra janë një mori faktorësh që e përcaktojnë në fund rezultatin. Tash ne nuk mund presim që të marrim fonde sa kanë marrë disa vende të mëdha që kanë qenë bashkëpunëtore. Absolutisht, ne për shembull vendet që bashkëpunojnë me MCC-n janë vendet e Afrikës që kanë themi numër të madh banorëve, kanë edhe territor të madh, ato përfitojnë shumë më të mëdha të fondeve nga MCC. Ne jemi vend më i vogël, kështu që duhet shohim edhe një herë po e them, edhe po e theksoj që duhet shohim çfarë projekte do të zhvillojmë, cilat do të jenë problematikat kryesore dhe pastaj si rezultat i këtyre hapave ne shohim edhe mandej edhe sa do të përfitojmë nga këto fonde. Por e rëndësishme për shoqërinë tonë është që këto janë fonde transformuese. Dhe jemi shumë me fat që jemi pjesë e MCC-s, por edhe duhet me mbajt dhe duhet me qenë shumë të vedishëm që kjo kërkon themi një seriozitet të gjithë shoqërisë të krejt palëve me interes në mënyrë që të mbesim pjesë e MCC-së. Kur po them unë, duhet me qenë serioze, kom fjallin edhe për zhvillimet politike, kom fjallin edhe për zhvillimet të shoqërisë në përgjithësi, të institucioneve publike, të aferave korruptive, duhet me kontrolu korrupsionin, duhet me pasë në fakt edhe hapa pozitiv drejt luftimit, me tregu vendit, duhet me tregu që po e lufton korrupsionin në një që të mbetet pjesë. Kjo një sfidë tjetër e madhe për qeverinë. Absolutisht.